Përshëndetje. Jam sot së bashku me ju për të ndarë një shqetësim madhor lidhur me situatën e arsimit në vendin tonë si një tregues i qartë i probleme madhore me cilat ndeshen të rinë tanë sot, por i kosisht edhe si një penges madhore situata aktuale, më ndodhemi, për një të ardhme më me perspektiv për të rinë tanë në vëndin tonë dhe për të gjithë shoqërinë shqiptare. Renditja e Shqipërisë e fundit në rajon dhe Evropë për shtrirjen dhe cilësinë e arsimit është një sinjal i fortë alarmi për të gjithë shoqërinë dhe një dëshmi e qartë e tronditjes së rënd të sistemit në tërsi. Është një këmband që bie jo vetëm për qeverinë, por për parlamentin në mënyrë të veçantë, për shoqërinë civile, për organizatat rinore, e në mënyrë të veçantë për çdo familje shqiptare. Sepse është e papranueshme që sipas instatit, më pak se 30% e pjesës më aktive të shoqërisë sonë, përkatësisht të moshës 25-39 vjeç, të jetë me arsim të mesëm. Sepse është përjashtuese dhe diskriminuese që vetëm 20% e vajzave dhe e grave në këtë grup moshë aktive, pra 25-39 vjeç, të zotrojnë këtë nivel arsim. Është e patolerueshme që ndërsa arsimi 9-vjeçar është një detyrim ligjor për qytetarët e Shqipërisë të kemi rreth 40% të popullsisë të moshës 25 dhe 39 vjeç vetëm me arsim fillor. Ndërkohë që sipas Eurostat, mesatarisht 81% e popullsisë aktive në Bashkimin Evropian zotrojnë të paktën arsim të mesëm. Nuk e meritojnë universitetet tona edhe për shkak të traditës së dikushme të shkëlqyer, nuk e meriton stafi akademik por dhe studentët tanë. Renditjen të fundit në rajon dhe në Evropë për shkak të mos financimit të kërkimit shkencor, ndërtimit kapaciteteve laboratorike bashkëkohore dhe mundësive shumë të pakta të konkurimit në projekte, zhvillimi dhe platforma teknologjike të kohës. Të gjitha këto janë premisa dhe nxitëse për fatë keq të braktisjes masive të vëndit nga rinia dhe të vetë shpopullimit të Shqipërisë në tërsi. Prandaj, pa mbyjtje, do të cilësoja krizën arsim si krizën më të rëndë eksistenciale të shoqërisë sonë për sot dhe për nesër. Një dramë kombëtare, sepse i heq Shqipërisë pasurinë e saj më të çmuar, rininë dhe burimet njerëzore si promotor të përparimit dhe të modernizimit të saj. Me këtë rast i bëjtirje, parlamentit dhe qeverisë për ndërmarrjen sa më parë të reformave rrënjësore për ta shëndetësuar arsimin nga fiktiviteti dhe militantizmi partijak. Hapjen e sistemit dhe freskimin e tij me prurje cilësore, pedagogjike dhe akademike, të cilat do të jenë hartuesit dhe zbatuesit e reformave të vërteta dhe të besueshme që do të transformojnë këtë sektor. Për të nxjerrë atë nga koma, për të rigjalluar dhe futur në binar të konkurues të tregut evropian të dijes dhe të teknologjisë, sepse vetëm me një arsim konkurues dhe cilësor, ne do t'u japim të rinjve tanë shpresë dhe si shto shte gëte rënjë për të fiksuar dhe krah për të fluturuar po jashtë, jo jashtë Shqipërisë. Keni në një pyetje në Irak. Zotë President, përshëndetje, Arvin Koçi nga 2 CNN. Duke marrë për bazë edhe shqetësimin tuaj për arsimin, por edhe për çështjet politike që kanë përfshirë vendin. Ndonse ju jeni në fund mandatit, a keni ndarë se cila do jetë shtëpia juaj e ardhmes, cila forcë politike? Kjo është e parëndësishme për momentin dhe do të ketë rëndësi në saj në kohën e durë. Ndërsa tema për cilën sa po folëm është një temë
alarmuese prej kohësh, që reflektohet edhe në shumë të dhënat të tjera, si kurse është fakti që pas të studimeve më të besushme, të pak të 94% e të rinjve shqiptarë që studiojnë jashtë vendit, nuk dëshirojnë të kthehen në vend, dhe gati 70% atyre që përfundojnë studimet e larta këtu, dëshirojnë të largohen nga vendi. To janë probleme mjaft serioze dhe është e rëndësishme të gjithë të përfshihemi në një debat konstruktiv i cili jep fund këtij trendi për keqësues të arsimimit në vendin tonë, pasi nuk mund të ketë një vend të ardhme me këto tregues arsimor, ku jo vetëm që skrasohemi dot me universitetet në Kroaci dhe në Serbi, por e kemi të pamundur, sipas gjendjes aktuale, të krahasohemi edhe me universitetet në Kosovë, në Maltëzi, edhe në vende të tjera. U mendoj se vendi ka kapacitete intelektuale, se vendi ka kapacitete akademike, por politika duhet të jetë mirëkuptuese, duhet të jap fund tutelës së saj ndaj këtij sektori kaq vital, me rëndësi kombëtare dhe mjaft afatgjatë për zhvillimin dhe modernizimin e vendit, dhe sidomos për të përfshirë të rinjtë këtu në mënyrë aktive, krijuese dhe për të dhënë profesione në bazë të cilave ata të jenë të mundur të kenë vende pune më të mira se sa u ofrohen sot dhe sigurisht më të mirë paguara. Rovena Cerga nga Report Televizion. Zoti President, me ardhjen tuaj në këtë institucion, keni ngritur shqetësime të shumta për sfera të ndryshme që ndesh problematika shoqëria shqiptare. Por ndërkohë në vitin 2013 në një aleancë me Edi Ramën, çfarë bët ju konkretisht për të përmirësuar qoftë cilësinë e arsimit, por edhe fushat e tjera të cilat kanë qenë problem dhe vijojnë të jenë probleme gjithmonë për shoqërinë shqiptare? Besoj se janë dy gjërat të ndryshme. Angazhimi im politik përpara se të merja detyrën e presidentit të Republikës dhe përmbushja e kësaj detyre, dhe njëkohësisht përmbushja e detyrave apo angazhimeve të mia në periudhat e mëparshme. Pse takon periudhat e mëparshme të angazhimit tim politik, ju e dini që unë jam ndarë me Partinë Socialiste në vitin 2004, për shkak se ajo ishte kthyer në një pengesë të integrimit evropian të vendit dhe praktikisht bllokoi në nënshkrimin e marrëveshjes stabilizim asociimit. Kjo ishte arsyeja që unë jam ndarë me Partinë Socialiste dhe që kam themeluar një forcë të re politike, siç ishte Lëvizja Socialiste për integrim, pikërisht për të zhbllokuar këtë bllokim procesit të integrimit evropian dhe kam realizuar këtë gjë, pasi në vitin 2005 Lëvizja Socialiste për Integrim luajti një rol përcaktues për t'i dhënë fund një qeverie e cila kishte prioritet vetëm pushtetin dhe korrupsionin dhe kishte bllokuar integrimin evropian të vendit. Dhe ju dini që ishte pikërisht rotacioni i vitit 2005 që solli në nënshkrimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit në vitin 2006 midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Dhe më duhet t'ju them që në atë kohë Serbia, Malizi dhe vende tjera nuk ekzistonin fare në këtë proces dhe ato e nënshkruan këtë marrëveshje që Shqipëria firmosi në vitin 2006, pra të stabilizim asociimit, e firmosën vite mbrapa. Por ku jemi sot, ju e dini shumë mirë që ato i kanë çelur negociatat që ne ende nuk kemi çelur dhe shpresojmë shumë që në qershor të ketë një qasje strategjike nga BE-ja, qoftë për shkak të zhvillimeve më të fundit në Ukrainë. Por ato i kanë çelur negociatat Malizin 2012, Serbian 2014 dhe kjo është e papranueshme për vendin ton si i vend 100% pro evropian. Nuk dëshiroj këtu të kthehem përsëri për gjithë ato angazhime në detyrat e mëparshme, të cilat kanë
ndihmuar gjithmonë për t'i dhënë impulse të reja procesit të integrimit të europian të vendit. Kesiana Umeri, Klan News. Zoti President, pas lënjes së mandatit të presidentit, a ka mbetur ndonjë pikë takimi mes jush dhe kryeministrit Edi Rama dhe a është e vogël LSI për ju ashtu siç thot Monika Kryemadhi? Faleminderit. Mendoj se në politik janë të rëndësishme idet dhe sidomos kur ato janë të kohës dhe sidomos kur ato i shërbejnë në të ardhmes. Dhe unë kam treguar gjithmonë se idet për cilat janë përkushtuar në politikë kanë qenë të tilla. Zoti Meta Lusi, përgjigje nga Fax News, a keni një koment për thirrjen që i është drejtuar SPAK nga kryeministri Edi Rama dhe ish-kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha për të nisur një hetim për shpalljen non grata të liderit historik Partisë Demokratike Sali Berisha? Nuk kam dëshirë të mere me çështje të cilat unë i konsideroj banale dhe të cilat tregojnë në një raport shumë të vjetër midis politikës edhe drejtësisë, aq më tepër kur vin nga ai lloj politike që do të sillte drejtësinë e re dhe aq të ëndërruar. U mendoj se çdo politikan, kur ka fakte, kur ka akte, kur ka vepra konkrete të shpërdorimit detyrës, të falsifikimit, të krimit, i çon në institucionet e drejtësisë. Dhe ju dini që unë edhe si president në mënyrë sistematike kam çuar, bazuar në fakte, në akte, në prova, mjaft dokumente dhe mjaft prova që vërtetojnë të për njerëz caktuar në sistemin e drejtësisë apo në ish qeverisjen e vendit apo në qeverisjen e vendit dhe këtë duhet bëj çdo politikan serioz. Ndërsa përpjekja për t'i dhënë udhëzime nga Kongresi i Partisë institucioneve të drejtësisë, se dhe i ku e kanë kufirin për të hetuar dhe se si duhet të bëjnë drejtësime regji, nuk janë asgjë tjetër vese përpjekje të dëshpëruar për të shmangur përgjegjësitë nga kapja shtetit, nga i korrupsion kaq i rënd me cilin deshet e gjithë shoqëria jonë, dhe sigurisht që është detyra e institucioneve të drejtësisë të tregojnë integritetin dhe besueshmërinë e tyre dhe padyshim që është detyra e qytetarëve shqiptar që të marrin përgjegjësitë e tyre duke qenë gjithnjë më aktiv, duke qenë gjithnjë më të vëmendshëm dhe duke kërkuar përgjegjësi ndaj atyre të cilët e kanë dështuar deri tani këtë reformë e cila ka ndikuar realisht në përkeqësimin e jetës së përditshme të qytetarëve shqiptar. Ambrozia Meta nga syri TV. Zoti President, jeni zgjedhur me votat e Partisë Socialiste para më shumë se 4 viteve gjysëm. Dhe tani kryeministri Rama ka nisur sërish një proces për zgjedhjen e presidentit të ri dhe u ka kërkuar deputetëve të tij që të sjellin, propozojnë emrat e tyre për personin që do të jetë pasardhësi juaj. A mendoni që ky proces i përzgjedhjes presidentit, duke qenë se Partia Socialiste pas raundit të tretë ka votat, duhet të jetë një proces i njëanshëm dhe juve ta keni një emër që do ta propozonet për të marrë këtë karrige? E para dhe dyta, kur do të nis turi juaj dhe ai që keni cilësuar si komitetin senatorëve, sepse keni paralajmëruar më herët. Faleminderit. Lidhur me çështjen e zgjedhjes së presidentit të ri, kjo temë nuk përbën asnjë interes konkret për mua, për arsye sepse është shumë e qartë që majoranca aktuale thjesht dhe jo vetëm për shkak të zgjedhjes të 25 prillit i ka votat e mjaftueshme për të zgjedhur një president të saj dhe nuk shoh asnjë arsye për të bërë pjesë
një argëtimi publik lidhur me çështjen e presidentit. Kështu që mandati im, siç ju kam premtuar, është deri në 24 orrik. Dhe natyrisht në 25 orrik fillon një angazhim i ri dhe fillojnë në përgjithësi të reja. Kone dur. Po. Edhe diçka, keni një koment për sankcione që kanë vendosur Shtetet e Bashkuara ndaj ish deputetit Rakipi dhe si e shikoni ju qëndrimin e opozitës të Partisë Demokratike e cila nuk ka folur hapur sa i takon kësaj çështjeje? Nuk kam asnjë koment për të bërë për çështje që kanë të bëjnë me sovranitetin e vendeve tjera. Për mua është mjaftë e rëndësishme të fokusohemi në respektimin e kushtetutës dhe të ligjit në vendin tonë, që të gjithë, nga presidenti i Republikës e deri tek qytetari më i thjeshtë, sot dhe në të ardhmen. Sigurisht që kjo nuk është e thjeshtë, sepse themelet e Republikës janë tronditur seriozisht, janë tronditur sepse është tronditur pluralizmi politik, për shkak të probleme madhore me zgjedhjet në nivel qendror, me zgjedhjet apo mos zgjedhjet në nivel vendor, dhe është e qartë që vendi është në një lëngat të vazhdueshme të legitimitetit të institucioneve shtetërore, të institucioneve politike dhe demokratike, dhe kjo pasi diskutim që zgjidhet vetëm përmes luftës dhe përpjekjeve për të garantuar votën e lirë. Votën e lirë në nivel kombëtar, votën e lirë në nivel vendor, votën e lirë brenda çdo force politike e cila kërkon të jetë e besueshme dhe të kontribuojë rivendosjes së sistemit të llogaridhënies demokratike në vend sa më parë të jetë e mundur. Vetëm kjo do të rikthejë besimin e qytetarëve tek politika, do t'i përfshijë ata brenda partive në proceset zgjedhore dhe do t'i bëjë forcën e vërtetë demokratizuese dhe imponuese në këtë vend. Eksela Sheu, Euronews Albania, zoti Meta, këtë do doni të shikonit në krye të shtetit pas ikjes tuaj? Keni një emër? Nuk kam asnjë emër. Për mua është e rëndësishme presidenti apo presidentja e ardhshme e vendit tonë të respektoj kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, të mbroj sovranitetin dhe integritetin e Republikës dhe të popullit shqiptar, të udhëhiqet nga interesi kombëtar dhe nga interesi publik. Kjo është për mua e rëndësishme, natyrisht që kjo nuk është e lehtë. Ju e dini që gjithmonë ka patur probleme midis institucionit të presidentit dhe majorancave apo kryeministrave, për arsye sepse gjithmonë pushteti tenton tretkapjes së shtetit, edhe po t'i bëni analizat e kohëve në të kaluar, do të zbuloni se çuditërisht koha më e paqë dhe më bashkëpunuese midis institucionit kryeministrit dhe presidentit të Republikës ka qenë kur Ilir Meta ka qenë kryeministri i Republikës dhe profesor Xhep Medani presidenti Republikës. Por për të ardhmen unë mendoj se në çdo rast ardhmja e opozitarizmit do të jetë krejt ndryshe nga deri tani. Nuk do të ketë më pseudo-opozit që u ikën betejave dhe që është shembulli më i keq i respektimit të parimeve demokratike brenda saj, duke favorizuar pikërisht cënimin e demokracisë dhe tyre parimeve nga ana e majorancës dhe duke legjitimuar në këtë mënyrë për fat keq
kapjen e shtetit dhe gjoja idenë se nuk ekziston një alternative opozitës. Opozita është kudo përtej kësaj dere dhe kudo në çdo rrugë dhe në çdo rrugicë të Shqipërisë. Faleminderit.